Robert Kennedy Jr. a fa deri të enten për të kualifikuar për të në CNN. Koa a pëmbaron për kandidatin e papar Robert Kennedy Jr., që të kualifikohet për të marrë pjesë në debatën e partë televizivë në zvjetë prezidencialet të këti viti. Kanali televiziv CNN, i cili do të organizohi debatën një së shtatë qëshorit, thotë se vetëm presidenti Joe Biden dhe rivalit i Donald Trump kanë përbushur kuset për të marrë pjesë në debatë së pari duke u rënditur në fletë votimet një aftushme në shtete për të patur një shans për të fituar presidencën, së dyti duke marrë të pakën 15 votimet bështetje në 4 anketime në nivel komtar. Zoti Kennedy ka fituar në 15 në bështetje dhe në vetëm 3 anketime dhe në sot është kualifikuar për të rënditur në fletë votimet në 6 shtete. Si fasje enit që është pjesë e rjetit Warner Bros. Discovery, kjo nuk i mundëson zotit Kennedy fitore në zjedhë presidenciale. Zyrtarët e ekipit të tjerë elektoral thonë se ai është kualifikuar për të kandiduar në nëntë shtete dhe ka mbledhur firma të mjaftueshme për të qenë në flet votimet e 14 shteteve të tjera dhe se ekziston mundësia që ai të fitojë zgjedhjet. Robert Kennedy Jr. me profesion jurist për çështjet mjedisore, i cili ka përhapur dezinformim në lidhje me vaksinat, thon kundërshtarët e tij, po të rrit mbështetës nga të dyja krahët e politikës. Nuk është ende e qartë nëse ai do të mund të, të më shumë votues nga presidenti Biden apo nga ish presidenti Trump. A fati që kandidatët të kualifikohen për të është me snata e së endes. Zoti Kennedy ka paracitur një ankes të Komisioni Federalis Gjedive, ku aluton se debati bati kanalit CNN është i pa drejt dhe se është realisht një kontribut i palishëm elektoral për presidentin Biden dhe ish presidentin Trump. Zoti Kennedy ka thënë se presidenti Biden dhe ishtë presidenti Trump po përpikjen të përjashtojnë nga debatja të sëpse kanë frikë se unë mund të fitoj, shtoj, a